flasim në fakt në këto momente për sa i përket takimeve që kanë zhvilluar sot në Bruxelles Albin Kurti, kryeministri i Kosovës dhe presidenti serb Aleksandar Vučić me të dërguarit pra të Bashkimit Evropian me mesarët atje. Do të flasim më gjërësisht me ish ambasadorin Agim Nesho, i cili do të na bashkohet në një komunikim të drejtë për drejtë me Skype. Zoti Nesho, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju, zoti Nesho, për të ndalur pikërisht tek takimi i ditës së sotme i Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić në Bruxelles. Çfarë prodhoi ky takim, çfarë u propozua dhe çfarë u pranua? Në fakt, ky ishte një takim që shefat e Europës, sidomos kancelari gjerman, presidenti francez, si edhe kryeministra italiane, kërkonin që të takoheshin në mënyrë të veçantë me të dy përfaqësuesët e shteteve sovrane, siç është kryeministri i Kosovës edhe presidenti i Serbisë. Problemi i takimit ishte për avancimin e planit që Pesqa, duke përfshirë këtu edhe emisarin e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe përfaqësuesin për Ballkanin Escobar, disa ditë përpara kishin udhëtuar si në Prishtinë ashtu dhe në Beograd për të paraqitur një plan të tillë. Qëllimi i takimit të sotëm ishte për të mbyllur sa më shpejt dhe realizuar vazhdimsinë e normalizimit të marrëveshjeve midis dy palëve në kuadrin të ndërmjetësimit të Brukselit, dhe ky ndërmjetësim sigurisht të kishte në bazë atë kushtet që Pesqa e ndërkombëtarëve kishte vendosur si një plan modern ndërkombëtar për të kaluar nga kriza. Kjo ishte e gjitha. Zoti Nesho, cilat ishin pikat e reja të këtij plani që u propozua? Çfarë kishte të re i gjithë ky plan? Në fakt, plani në DNA-n time nuk ishte ndonjë gjë të re. E çështja ishte që Kosova duhet pranonte asociacionin e komunave sërbe, po edhe këtë në një formë të re, duke dhënë modelin më të mirë të që ekziston të asociacioneve të minoriteteve në Europë, në vëndet e perëndimet, duke respektuar, ashtu si që tha edhe më përpara, përfaqësuesi amerikanë, duke u respektuar në mënyrë të plotë sovraniteti dhe të drejtat kushtetuese të një shteti sovran si që është Kosova. Gjë që do të kufizoj çdo përpjekje që nacionalistët sërb në të ardhmen mund të kthejnë këtë fondacion në një mjet për të bërë njësoj si në Republika Sërbska një presion për të ndryshuar ato hapësirat sërbe dhe për të bashkuar me Serbinë në të ardhmen. Gjithë frika që kishte në këtë aspekt, si komuniteti ndërkombëtar ashtu edhe autoritetet, institucionet e Kosovës, mendoj që është gjetur një zgjidhje oportune. Nga ana tjetër, që është një zhvillim tepër pozitiv, ishte që kryeministri Kurti ka pranuar në parim planin e ndërkombëtarve, gjë që është shumë pozitive, dhe vendos që gjithë presioni ndërkombëtarve tashmë të fokusohet te Vučići, dhe nga ana tjetër ka bërë disa kërkesa të cilat kërkojnë që bashkësia ndërkombëtare perëndimore të ndihmoj Kosovën si në aspektin e sigurimit, si në integrimin e mbështetshëm në NATO, në njohjen e vendeve anëtare të BE-s dhe të NATO-s që nuk e kanë njohur akoma deri tani Kosovën, duke i siguruar asaj një mbështetje tepër të rëndësishme dhe që e bën atë të pavarur nga gjithë ambicjet nacionaliste dhe influencat në rritje të nacionalizmit sërb. Zoti Nesho, duket sikur këto takime jo janë mbajtur të fsheta, por kanë qenë pak diskret dhe fjala e të gjithëve atyre pas takimeve ka qenë dukemi në një rrugë të mirë, por pa dhënë detaje. Kujtojmë këtu edhe takimin e para disa ditëve të pesë emisarëve që zhvilluan në Kosovë me Kurtin, gjithashtu edhe në Serbi me Vučićin. Pra, ky është i njëjti plan, ndoshta për ta parashikuar pak, nuk e di se çfarë përmbante plani i cili është prezantuar edhe në Kosovë. Është i njëjti, ka pika të caktuara përveç asociacionit sigurisht? Sigurisht, plani bazë është plani franko-gjerman. Kjo është iniciativa e dy lokomotivave të Bashkimit Evropian, siç është Gjermania dhe Franca.
dhe në këtë plan i ri kishte disa kushte që mendoj unë ishte një ridimensionim i përkufizimit të asociacionit dhe si mund ta pranonte Kosova në kushtet e marrjes parasysh të ushtrimit të sovranitetit të saj në gjithë territorin e vendit. Prandaj plani bazë do tjetë franco-gjerman, do tjetë ajo iniciative e filluar deri tani dhe e negociuar midis palëve si në Bruxelles në shkurt të këtij viti dhe më vonë në mars, në 18 mars në Hohër, kur presidenti i Serbisë, për fat keq, nuk e firmosi këtë, duke u justifikuar dhe duke treguar në fakt karakterin e politikës sërbe, që nuk është për një politikë dhe për zgjidhjen e një problemi, po kërkon ta mbajë një zonë të nxehtë konflikti veriun e Kosovës për ta përdorur në të ardhmen me piksionimet dhe me bashkëveprimin e politikave të saj me Rusinë revizioniste, që kërkon të rrisë influencat e saj në Ballkanin Perëndimor. Prandaj, ajo që thatë juve, me të drejtë ky plan nuk ka një njohje të thellë nga opinioni publik, për arsye sepse vetë fuqitë e mëdha europiane kërkojnë që planit mos kompromentohet. Çfarë do të thotë mos kompromentohet? Si në Kosovë, ashtu edhe në Serbi, në Serbi jemi përpara zgjedhjeve të dhjetorit, opozita gjithmonë e kërkon që një regjim autokrat si Vučić i tiki, për arsye mediat janë fenomenet përgjithshme që sot njihen jo vetëm në Serbi, po edhe më gjërë si vetë në vendin tonë, prandaj kërkon që të ndryshoj dhe çdo propozim politik në kuadrin e një të shtuquajturit konflikt me disë Serbisë dhe Kosovës mund të shfrytëzohet nga forcat ndryshme politike. Kur dihet që edhe forcat politike të opozitës, pavarësisht se në mënyrë të respektuar dhe me dinjitet kanë qenë së bashku në te i kalimin e konfliktit nga skenari vdekjeprurës që Serbia dhe u sponsorizua nga shteti sërb në forcat politike në Kosovë shfrytëzojnë momentet e tyre duke kritikuar kryeministrin Kurti, sikur është një njerëz që ka anashkaluar kërkesat e komunitetit ndërkombëtar. Prandaj duke mbajtur në një farë e komunitetit ndërkombëtar të Bashkimit Evropian bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kërkojnë që ky propozim mos kompromentohet rrugës, por të ketë tepër e natyrshme që zgjidhja të jetë sa më e shpejtë, duke ditur që kemi disa probleme që në të ardhmen mund ta vështirësojnë një zgjidhje të për normalizimin e marrëveshjeve, siç është zgjedhjet e reja vitin tjetër në Parlamentin Evropian, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që mund të kemi një administratë tjetër që ka një perceptë dhe edhe kështu me radhë. Në këtë kuptim, mendoj që përpjekja e Perëndimit është diçka tepër pozitive, por kemi edhe një hap përpara që unë mendoj që edhe Serbia do ta ketë vështirë tani kur topi qëndron në anën e saj. Dhe duke mbyllur këtu përgjigjen e pyetjes tuaj, dua të them që edhe intervista që dha presidenti Vučić përpara se të bënte takimin në Bruxelles sot e tregon veten, përpiqet ta tregoj si një hero që do të negociojë ndaj një perëndimi që kërkon një sakrificë të madhe njohjen e Kosovës, por nga ana tjetër të i tregon popullit sërb që ne mund të humbim shumë gjëra dhe gjëra të tilla që kanë bëjnë me perspektivën, me mënyrën e jetesës, ndihmën esenciale që jep Bashkimi Evropian dhe Perëndimi për ekonominë sërbe, ku mund të humbim më shumë se sa mund të humbim duke mos njohur në mënyrë të vazhdueshme Kosovën. Domethënë është një politikë justifikuese që unë mendoj që Vučići, pavarësisht se bën reflektimet e momentit, do të vazhdojë në të njëjtën mënyrë që të
respektoj atë politik të mbyllur nacionaliste që nuk do të shkëputet pa marrë diçka nga sovraniteti Kosovës. Ndërkohë, këtu, zotin Esho, në fakt më linde dhe pyetja se çfarë garancie duhet ketë Kosova, mirë, Kurti e ka pranuar parimisht këtë planin, por për ta vënë në zbatim, pra duhet ketë Kosova një garanci për të vijuar më tej dhe kujtoj këtu që Vučić më herët pas takimit me 5 emisarët në Serbi, ka thënë që pres takime të rëndësishme në Bruksel. Nuk e di sot ishte takimi rëndësishëm, i asaj rëndësie që Vučić e pret dhe a mund kemi ndoshta një takim shumë të rëndësishëm pra Kurti Vučić? Duhet keni në të ardhmen, për arsye sepse takimet e sotshme ishin premtuese. Takime më të larta se në këtë nivel që u zhvilluan sot, as Kurti, as Vučić nuk mund të presin, por tani është vullneti politik për të realizuar të gjitha këto angazhime përpara udhëheqësve të Bashkimit Evropian. Është një situatë artificiale e krijuar nga nacionalizmi sërb. Kemi një përgjigje tepër të përgjeshme nga institucionet e Kosovës dhe përfaqësuesit të tyre, kryeministri Kurti. Unë mendoj që garancitë që duhet ketë Kosova i ka artikuluar sot në takimin me udhëheqësit evropian kryeministri Kurti, duke kërkuar garancitë si në kushtet që Kosova të njifet për arsye të sigurisë, do me thënë në perspektiva e saj e qartë dhe angazhimi i perëndimit në një proces të shpejt për integrimin sa më të shpejt të Kosovës si një vënd i ri antari NATO-s, kjo do t'jepte garancin tepër të plot, për edhe një garanci që Kosova mund të mos kërkonte më, duke qënë pjestare e NATO-s në fillim dhe Bashkimit Evropian, kjo e garanton edhe soliditetin e njohjes së saj si një republikë me drejtat plota në zëmërt e Europës, si gjithë vendet e tjera. Kështu që edhe procesi i Kombeve të Bashkuara ishte një proces që mund të shtyhej për sa kohë që neve kemi fuqi të tilla si Kina dhe Rusia, të cilat çdo proces që ndodh në kontinente të tjera përpiqen ti përfitojnë vetë dhe të realizojnë në bazë të precedenteve të krijuara, të ambicieve të tyre territoriale, rritjes së zonave të influencës dhe fuqizimit tyre në arenën ndërkombëtare. E qartë, zotin Esho, së fundmi dua një mendim tuaj për të shkuar pak më larg në fakt tek lufta në Izrael. Sa e trazuar është bota në këto momente dhe sa e prekin këto trazira rajonin, Ballkanin? Kujtoj këtu që ministri turk ka patur një takim me Hamasin. Është situata në Izrael është sidomos në konfliktin në lindjen e mes dhe mundësia për shkallëzim është situata më kritike që ka sot bota dhe sigurisht ne kemi një sër konfliktesh sot që janë prezente jo vetëm në lindjen e mesme, po edhe përpjekja që sponsorizoi shteti i Serbisë dhe udhëheqja e saj për të provokuar një vatër konflikti. Kemi konfliktin midis Armenisë dhe Azerbajxhanit, të gjitha këto tregojnë që bota është tepër e trazuar. Nacioniste, duhet të them fuqive autokratike sot në botë, siç është Rusia, Kina dhe vendet tjera, të cilat kërkojnë të ndryshojnë rendin botëror, të ndryshojnë atë rend që bazohet në mbrojtjen e drejtave të njerëzit, në për të rivendosur një rreth të ri që bazohet në fuqinë e shteteve dhe në zonat e tyre të influencave. E të gjitha këto tregojnë që këto konflikte si konfliktin në Izrael, sepse Hamasi ishte një vegël terroriste në përdorim të Iranit dhe të gjithë fuqive të tjera të diskutuar ata në bashkëvizatimin me ju, të cilët përpiqen për të destabilizuar rajonin në përfitimet e tyre për të ndarë dhe për të fituar diçka tjetër. Kjo është që bota, po jetojmë sot, është në kushte vërtet të vështira dhe kërkon një maturi, një pjekuri, një bashkëveprim i disë vëndeve dhe një unitet të vëndeve të perëndimit për para një krize që po vjen nga vënde të cilat nuk kanë bëjnë asgjë me demokracinë, po kërkojnë që të ndryshojnë rendin ndërkombëtar botëror. E qartë.
Mirë, zotin Nesho, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë, ne cit ju kisha. Faleminderit ju.